Ja moj men babës tem kur ja ka thonë ai një fjalë, tha, e, tha, kur lëshon Gjermania në penzion, përgatitë, tha, vorrin. Na shka kemi shku, që jemi nis prej zeros, që s'kemi ditë gjo edhe që s'kemi pas mundësi shkollimi, që jemi shku shumë vonë, neve për një me ku dalim në penzion, na qelin vorrin. Pse është që kjo? Pse ta shumica Se na janë ka ftof prej gurbetit, të na që e i kena bo bajagi do vjetë në Kosovë, edhe kena ardhë për herën e parë nashta para 2 vjetëve edhe kena pa që është, pse i na ftof prej qësaj që s'mujna na me jetu atje, s'mujna ne pa dalë me pi një kafe? Po s'mundi de, s'mundi, se atje s'ka, s'është luksi atje, ako, s'ki ku, nuk ki ku, do me thonë, se mos ta azagjeroj me thonë që nështë se kem luksi, po edhe e vërtet se se kem, se na nëse dalim për çdo ditë me pi një kafe atje, veç i lave durt, s'ki, po du me thonë që e keni pa tash edhe ju vetë shka ofron mërgimi, oj motër, nuk janë kon, fjalët e pleqve janë gjithmonë të mëdhaja. Nuk e kanë pas faj si përpara e kanë qajt njerëzit mërgimin, e kanë qajt njerin e mërgimit, e kom pas një kushëri në atë vakt në Gjermani, se nuk o që ka pas shumë njerëz atëherë jashtë, po ja moj men babës tem kur ja ka thonë ai një fjalë, tha, e, tha, kur lëshon Gjermania në penzion, përgatitë, tha, vorrin. Edhe u kon 2 metra burr. 2 metra burr u kon, përpara më leshin burrat në për, që kanë thonë, ulica, që që thojnë, sa kaka, si deshin para dyrve të burrit, kështu. Edhe u mleshin burrnimi, edhe ai ju kish pa thonë që thonë, thot, e, kur të lëshon Gjermania në penzion, përgatit të vorrin. Edhe për këta shka kanë shku në këtë kohë, që kanë punu, që i kanë nduf mi majt krejt, e njejta, nështë fëmija jem nuk e përgatit, se fëmija jem kryn shkollë, është tjetër gjo, amo qifti jam, qifti i burrit tam, na shka kemi shku, që jemi nis prej zeros, që s'kemi ditë gjo edhe që s'kemi pas mundësi shkollimi, që jemi shku shumë vonë, neve për një me ku dalim në penzion, na qelin vorrin, se s'unë e shijojnë a penzionin. Ka pas shumë të interesum për me ardhë, atin me ardhë, ju ka metë si, për të flas për familjen teme, për motrat e mia, për me ardhë, me pa, me shku me jetu, besa, jo me pa, po me shku me jetu jashtë qysh është. E tash që jenë hek, vjet i kom pas motrat e mia, që qika jeme mi ka bo dhurat për ditëlindje që mi ka pru, unë e mendoj që tash mi lidh ato nuk vinë atje. Sidomos një që e kam, ajo thot, oj ty bëj si kfa, kurrë në jetë, s'vi mi jetu atje.